Oj, shtriga. Plak. A rrima? Po i kërgjul ka plak, a mund është ti me flet ma rahat, a bish me kratë si arush. Oj, shakon të bonër plaki. U ishalla të shumë ma shpejt ai plak ju, se ai rahmetlia boll shtriga nuk kanë. E pse bre Valbën, po çka po të bëj për non? Qysh çka po të bëj? Te e normal që po kratë, që e gjel mu ke ba me sy, s'po muj me të pa. Po qysh bre non, po na që që jena bashkë knaqemi qështu? Knaqemi? Ai po zotin që qitë bani lëngë që aty. Ai që me dhe non? U ishalla bo ashtë copa të hajnë 700 të hajnë. Që nusë? E pipza? Që është nusë ajo? Qysh çka është, ajo? E që me një? Ej, çka je mori ka vonë kështu? Po që me non po në pak për shtrana se më ditë që ka shpina. Qysh more po ulesh? Çu, çu, çu se e gjel më ke ba, s'më po të shoh me sy, s'më po të shoh. Po qa me bo me Valbën? Qysh më çka me ba të ditën ulem? Çu laj enda, bën diçka puna. Të ditën veç krat. E Valbën? Fal. Po i loj se enë që të? Mos ka po mi la me ujë nxehtë, apo nin, po me ujë të ftohtë. Ani në vë. Pa zita, po. O, e me djalë jam I pranon shumë gjuhë, është kështu? Për çdo të kupshe, mirë jam. Unë ke lodh. Ke zemër? Që e zemër a mujtë ti? Që? A je mirë? Që më bën? O, që, kur që, ti që O, jo dhe? Fuck. Qa ki këto? Ku që aflat pak, kështu, ja. Qa bane? A i di çka është sot? Po, zemër e di, të të marë si. Edhe? Urime të të marë si zemër. O, zemër, faleminderit shumë, ke befasu. E mu djalë jam qa më ke vle? Ti duhet me ta ble një qefin, edhe një tabot se po të shkon për ftyre, edhe me quta i plak jët atje.